Publikohet në CD një regjistrim i rralli njërës prej performancave live me tromb të legjendës së jazzit Louis Armstrong. Pjesa është luetur në klubin kombëtar të shtypit në Washington, janarin e vitit 1971, 5 muaj përpara vdekjes së artistit, ndonse mjekët e kishin këshilluar të mos luante më me instrumentin. Aso kohë këngëtari i What a Wonderful World ishte i sëmurë për shkak të problemeve me zemrën dhe veshkat, e gjithë ato ja dolin banë që të këndonte 5 këngë. Pjesëmarrësve në show në organizuar nga gazetari britanik David Frost, ju ndan kopje të regjistruara. Pas kësaj ngjarje, Armstrong ishte shumë i sëmurë për të rëmbyer sërish instrumentin. Albumi original i titulluar Red Beans and Rice Yours, fillimisht ishte publikuar vetëm në 300 diskë të vjetër, por tashmë ai gjendet në compact disc dhe iTunes. Armstrong u kishte thënë muzikantëve të rinj se mënyra më e mirë për të vdekur ishte ajo e vdekjes në sken. Mbrëmje në klubin e shtypit ai befasoi të pranishmi duke luajtur me tromb Hello Dolly, si dhe duke kënduar këngën e tij autobiografike Boy from New Orleans. Armstrong u nda nga jeta më 6 qershor të vitit 1971. Albumi u publikua nga një shtëpi diskografike jo fitimprurëse, në bashkëpunim disa vjeçar me klubin e shtypit dhe fondacionin Louis Armstrong.